Kam reaguar madje një herë kur është sulmuar nga Ina Zhupa. Edhe s'kam qenë as pak i penduar. Është një person për cilin kam respekt praktikisht, njerëzor profesional. Edhe jam nga ata që besoj që flutura ashtë është në drejtën e vetë mos jetë dakord me ne. Është në drejtën e vetë në fund fundit edhe në komisionin dhe drejtoj komisionin. Por ajo që ka mua me mërziti, dhe më thënë në këtë histori, ishte instrumentalizimi që ju bë, ndoshta edhe nga kryetari i partisë saj, por mbi gjithë nga mediat pranë qeverisë dhe nga trupa e deputetëve socialiste, cilët lanë vajin, kujen, hynë në një përdëllim të panevojshëm, hipokrit, sepse në thelb nuk kishte ndodhur asgjë, se zonja Arçka kishte hedhur fjalë në drejtimin e tyre, ata me fjalë, kjo me fjalë, por jo fjalë që te kalonin etikën e fortë. Pra ju nuk e cilësoni një lloj dhune këtë që ka ndodhur. Mua nuk e pëlqen as ajo që ndodh, por është një protest e shumicës së opozitës, në kuptimin që ne jemi në ato zyra, unë në kryetar parlamenti, Flutura kryetare komisioni me votat e demokratëve dhe në një farë mënyre, unë nuk kam një indikator, një meter, apo një mas, një talon për të matur vullnetin e gjithë demokratëve, po me perceptim, mendoj që demokratët e përkrahin këtë protest të opozitës për vendosjen e dignitetit të saj në parlament. Në këtë kontekst, ndoshta Flutura mund të ishte pak me kujdeshme që mos të konsiderohej si një prej e propagandës së qeverisë, një prej e lehtë, sepse mendoj që është një grua me integritet, një zonë integritet. Në gjykimin tuaj, pra. Është në të drejtën e vetë, përsërisë që ajo të jetë të drejtoj komisionin, mos të jetë dakord me ne dhe të rri aty të bëj punën e saj, siç e mendon ajo. Por mendoj etikisht, unë reagova pikrisht për këtë dhe për masën e madhe të përdorimit që u bë konfliktit të saj me dy kolegët, të cilët në fakt nuk përdorën udhëllon. Pra ishin në të drejtën e tyre bardhë dhe kanë bërë një gjë. Kjo çështje së drejtës është pastaj ka shumë diskutim në vetvete. Por kur shef që një masë e madhe është në protest, është mirë që mos ta provokosh atë që proteston. Do të thënë të shmangësh çdo mundësi provokimi. Kjo ka ndodhur edhe me Etilda Bush, me si quhet? Etilda Gjonaj. Klotilda Bushkën. Klotilda Bushkën ka ndodhur me të tjerë, por nuk kanë patur këtë reagim që pat Flutura ose me të tjerë kryetarë komisionesh Partisë Socialiste. Janë treguar më të vetë përmbajtur në një farë mënyrë dhe reagimi i zonjës Arçka ishte pak. Pra ju e quani një lloj provokimi të zonjës Arçka ndaj. Nuk duhet ta quaj provokim. Unë e përsëris që ajo është në drejtën e vet, rrinë në zyrën e vet, në karrikën e vet, do të bëjë edhe mendoj ndryshe nga ne. Unë, por nga pikpamja etike mendoj që ajo mund ta shmangte këtë. Dhe si mund ta shmangte? Mund të shmangte kur e shet që kolegët vinë dhe kjo tashmë është prej 4 muajsh që ndodh, fare mira mund ta mbyll të mbledhin dhe pastaj nëse dëshironte mund ta vazhdonte online siç ka ndodhur me komisionet e tjera. Mund të ishte kjo një formë reagimi, por ajo zgjolli atë mënyrë, edhe ajo nga natyra është pak impulsive si çdo shkrimtar. Edhe kjo mas impulsive e ngjarjes u përdor masivisht pastaj nga organizata grash, organizata fëmijësh, veteranësh, shoqata pranë qeverisë, deputet. Dhe në fund duke si kur kishtë ndodhur një masakrë në Flutura Arçka, në fakt kishtë ndodhur asgjë. Dhe këtu që ndronë të ironia ime, nuk eshtë në kisha një dashakësi në e asaj si person, dhe nuk e kam.